Nëse ky moment nuk do të ishte filmuar, askush nuk do ta kishte besuar. Sot kemi përzgjedhur disa nga momentet më të shmendura të filmuara ndonjëherë. Shikojeni videon deri në fund dhe ju garantoj që do të mbeteni pa fjalë. Nëse ky djalë nuk do të kishte marrë këtë kthesë të vogël, jeta e tij do të kishte rrjedhur krejt ndryshe. Këta dy djemë nuk po arrinin të zgjidhnin se çfarë gomash të merrnin për makinën e tyre. Kështu që ju dhanë një model. Ky djalë vërtet që i shpëtoi jetën shokut të tij të ngushtë. Nëse kjo makinë do të kishte qenë duke lëvizur vetëm 1 km në orë më shpejt se sa ishte, do të ishte shtypur tërësisht. Shoferi i kësaj motociklete kishte dalë për një shëtitje, kur papritur takoi binjakun e tij të ligë. Nëse ky djalë do të kishte vazhduar të fërkonte krahun e tij vetëm edhe një sekond më shumë, gjërat do të kishin shkuar shumë ndryshe. Nëse ju ndodh të udhtoni në Rusi, qëndroni brenda kur është mot me erë të fortë. Ja sepse. Kur ky ciklist po kalonte me kujdes në anën tjetër të rrugës, ai dëshmoi makinën e parë fluturuese. Dëbora mund të jetë shumë mashtruese. Dhe ky skiator nuk e kuptoi që ishte nisur drejt fundit të një shkëmbi, derisa ndodhej vetëm pak centimetra larg nga rënja. Ky qen duhet të shkojë dhe të blejë një biletë lotarie pas kësaj, pasi është vërtet me fat. Kjo vajzë e gjorë pati një krizë paniku ndërsa ndodhej nën ujë. Dhe hoqi me shpejtësi maskën e oksigjenit. Nëse një zhytës profesionist nuk do të ndodhej me të, ajo do të ishte mbytur. Nuk jemi të sigurt se kush është me fat në këto pamje, shoferi i taksisë dhe pasagjerët, apo punëtori i cili do të ishte përballur me ndëshkime shumë të rrepta. Kjo është arsyeja se pse nuk duhet të udhtoni kurr me thorin në makinën tuaj. Këti djali i than vazhdimisht që të mos lëviste, por ai mendoi se ishte thjesht një rreng, derisa më në fund e kuptoi se për çfarë bëhej fjalë. Imagjinoni nëse ai do të ishte në vendin e këtij personi. Të kesh shok skuadre të paaftë në lojrat shooting mund të jetë shumë acaruese, por imagjinojeni në jetën reale. Piloti i këtij avioni zjarfikës u shpërqendrua dhe nuk e vuri re kodrën që ndodhej përpara tij. Këta punëtor do të donin të ishin pjesë e shfaqjes britanike Total Wipeout, por në vend të kësaj ata fituan nivelin pro të lojës. Kur shoferi i garave Dino Zamperelli po ngiste makinën me mbi 200 km në orë, ai nuk priste të shihte këtë të fshehur në mjegull. Ky djalë ishte shumë i emocionuar për ngjitjen në shpatet e malit, por fatkeqësisht ai nuk ja doli deri në maj. Ky ishte personi që shkaktoi mungesën e letrave në Shtetet e Bashkuara gjatë karantinës. Ndonjëherë shoferët e autobusëve mendojnë se janë në Formula 1. Ja sepse duhet të keni kujdes kur kaloni përmes një zone me kafshë të egra. Kësaj here kameramani u afrua më shumë se ç'duhej. Kjo është arsyeja që patatinat janë gjithmonë të thërmuara në fundin e paketimit. Ky djalë ka disa nga shokët më të besueshëm që dikush mund të ketë. Ky incident mund t'i kishte dhënë fund karrierës së kësaj gjimnasteje, por trajneri i saj është një hero i vërtet. Ky është fansi i bejsbollit më me fat në botë.
Këto gra po vozistin me i varg kur një balen, po thuaj se i gëlltiti ato teksa përpiqej të kapte një peshk. Për fat të mirë, balena i nxori me një herë jashtë dhe ato shpëtuan pa asnjë lëndim. Ja se si duket Grand Theft Auto në jetën reale. Skenari më i tmerrshëm i skijatorit Nick McNutt u bë realitet kur ai pothuajse u varros nga një ortek. Për fat të mirë, ai ja doli që t'i arratisej dhe të shpëtonte. Kjo gazetare nga Azerbajxhani duhet të konkuroj për rolin e Wonder Woman. Ajo asnjë lëvizje nga vendi. Këta turist morën shumë më tepër se ç'prisnin kur një copë shkëmbi u shkëput dhe ra në një plazh të populluar të Greqisë. Për fat të mirë, vetëm 7 pësuan lëndime të lehta, pasi gjërat mund të kishin shkuar shumë më keq. Ky lojtar profesionist u përpoq të qëllonte në mesin e tabelës, por në vend të kësaj, ai bëri diçka edhe më të pabesueshme. Ky pilot bëri një gabim gjatë montimit. Gjë që bëri një pjesë të shkëputej dhe ai u detyrua të mbahej fort që të mos binte në tokë, nga lartësia në të cilën ndodhej. Për fat të mirë, ai ja doli të bënte një ulje emergjente dhe psoi vetëm disa lëndime të vogla. Çdo kujt i pëlqen një goditje e bukur në basketboll. Por kjo goditje që po shohim është vërtet diçka tjetër. Gjeni dikë që mund t'i besoni po aq shumë sa ky djali beson shokut të vet më të ngushtë. Një moment i pabesueshëm ku një xhip qëndron në vetëm dy rrota. Cili nga këta njerëz mendoni se ishte më me fat? Na tregoni me anë të komenteve.